Në të gjitha shkollat fillore dhe të mesme në gjithë vendin, prej sot nxënësit shkojnë në pushim veror, pasi që edhe zyrtarisht sot ka përfunduar viti shkollor. Nxënësit në bankat shkollore rikthehen me 1 shtator, ku fillon viti i ri shkollor 2014-2015. Ekipi ynë televiziv sot qëndroi në shkollën fillore Bajram Shabani, prej nga sjellin pjesë të atmosferës nga dita e fundit e vitit shkollor.